Mbrëmjen e së entes në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu në Durrës u promovua krijimtaria artistike e shkrimtares dursake Yçmete Daja. Artist letrar, miq e dashamirës, qytetar të Durrësit u bën pjesë e mbrëmjes ku kryefjala ishte shkrimtarja e Durrësit Yçmete Daja. Moderatorja e takimit Merita Kuçi solli momente nga veprimtaria artistike, por dhe jeta personale e autores. Mendime rreth veprës së autores mbajtën Shaban Murati, Ylka Selimi, Kadri Tareli, Ismail Lile, Abdullah Delialisi nga shoqata Durrësi Autokton dhe Agron Çalliku. Miq e mikeshat e autores morën më pas librat e saj me autografe. Autoria është qytetare nderi, titull i dhën nga shoqata Durrësi Autokton. Pjesëmarrësit kaluan një orë ndryshe letrare dhe mësuan më shumë mbi romanet të cilat e vendosin autore në piedestalin e letërsisë shqipe. Ky aktivitet u zhvillua nga lidhja e shkrimtarve dhe artistëve në Durrës në bashkëpunim me shoqatën Durrësi Autokton.